Takimi së shtunës vllaznia Kukësi që do të luhet në Reshit Rusi konsiderohet shumë i rëndësishëm për ecurinë e mëtejshme të Kuqe Bluve në kampionat dhe për këtë arsye ai duhet fituar patjetër. Këtë mendim ka edhe kapiteni i skuadrës shkodrane ndriçim Shtubina në një prononcim për mediat. Ai shprehet i bindur se skuadra do të ditë të tregojë forcën e saj edhe ndaj këtij kundërshtari të fortë. Duke pa tabelën e renditjes normal që është situata që nuk është e këndshme për vllaznin e për Shkodrën. Por duke po gjonë në fush, nuk është se kanë shkolla shumë keq, për jashtu vetëm neshin me Laçin, ku skuadra nuk ishte ja skuadra jave më parë, por këtë grup ka forca dhe besoj që duhet nërshon që këtë ja. Në opinioni jo është për të fiturë pa tjetër, por ne litorët nuk duhet të him me presionin që me fitu pa tjetër, por si futboli është loja dhe duhet ditë si me fitu, duhet kesh anët taktike dhe anët shumë psikologike që ta fitojmë sa ma letë. Pavarësisht fjalëve dhe optimizmit, frika e rënjes nga kategoria ekziston për vllaznin dhe këtë e ka të qartë edhe vetë Shtubina, megjithatë ai bën thirrje për kujdes dhe angazhim maksimal për të marrë sa më shpejt pikët që i duhen skuadrës për mbijetesë. Them drejtën kur normal që kur shef gazetën, shef renditjen, kur shef vllaznin atje normal që frika është, por un kam besim edhe me forcën e skuadrës vllaznia do të dalin. Tham që nuk do të rrezikojmë, por duhet të marrë neshja një nga një, jo me lëshu neshja të vëshovash, duhet i marrim sa më shpejt pikë. Ndeshja vllaznia Kukësi do të luhet të shtunën në orën 14 në Reshit Rusi dhe pritet me interes nga sportdashësit shkodran, të cilët premtojnë se do të jenë sërish në mbështetje të Kuqe Bluve edhe në këtë takim.